Ftojmë në skenë Bashkim Shllakun, Miss Diaspora 2012 Loretën dhe nga reality show shumë i shiquar Big Brother Ermal Merdanin. Ftojmë në skenë. Apo shkon me marrë se s'guxoj unë. E mori njëri atje, mbete. Merreni të dy. Faleminderit. Mirëmbrëma, ju përshëndes gjithëve. Mirëmbrëma, gjithashtu përshëndetje për gjithë. Mirëmbrëma dhe gëzuar 100 vjetorin e pavarësisë, mbarë shqiptarët. Filloj me nominimet, mos ta zgjasim shumë. Best Female. Me që është femër, po i prezentojmë dy të bashkë. Okej, okay, uh, Zajmina. Vasjari. Okej, okay, mirëmbrëma të gjithëve. Faleminderit, faleminderit për duartrokitjet. Uh, kjo mbrëmje ishte shumë shumë e bukur. Jo vetëm se jemi mbledhur gjithë bashkë, por sepse shkoi me shumë humor dhe do doja që gjithmonë kështu t'ju shikoja të gjithëve bashkë. Okej, okay, um, të nis falenderimet. Sigurisht që në radhë parë do doja të falenderoja produksionin, veçanti Albanin. Faleminderit. Blerën për këngën. Një duartrokitje do doja të dëgjoja dhe për Çekiçin, duke qenë se është bashkëpunim me këtë këngë. Sigurisht Elona Bale, e cila kujdeset për look-un tim, dhe unë e di që tani ajo nuk do, nuk e do këtë gjë, por unë do ta përshëndes sepse e dua, sepse je njeriu më i rëndësishëm për mua. Dua të përshëndes motrën time dhe do doja një duartrokitje. Faleminderit.